Kryeministri Edi Rama ka bërë publike përgjigjen e tij zyrtare ndaj presidentit amerikan Donald Trump lidhur me ftesën për t'u bërë pjesë e Bordit të Paqes, një iniciativë ndërkombëtare që synon forcimin e angazhimit global për paqen dhe sigurinë. Kreu i qeverisë bën me dije se ky angazhim do t'i përcillet së shpejti Kuvendit të Shqipërisë për miratim. Në mesazhin e tij, Rama falënderon presidentin Trump për ftesën personale dhe për përfshirjen e Shqipërisë si anëtare themeluese e Bordit të Paqes. Ju falënderoj sinqerisht për ftesën që më keni drejtuar personalisht për të qenë pjesë e tij, si dhe për ftesën drejtuar vendit tim, Republikës së Shqipërisë, për të shërbyer si anëtare themeluese. Në një kohë kur konfliktet dhe përçarja dominojnë shumë shpesh panoramën ndërkombëtare, paqja duhet formësohet aktivisht e jo të pritet pasivisht a diskutohet pafundësisht nëpër forume politike, teksa përreth globit jetë të pafajshëm humbasin kotësisht çdo minutë. Bordi i Paqes shfaqet si mëshirimi i kësaj domosdoshmërie urgjente. Kryeministri shprehet se e konsideron njëkohësisht privilegj dhe nder gatishmërinë për të kontribuar në këtë nismë, duke theksuar rëndësinë e shndërrimit të vizionit në veprim. Republika e Shqipërisë ka qenë prej kohësh një aleate e palëkundur e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, e lidhur nga vlera të përbashkëta, respekti i ndërsjellë dhe një përkushtim i përbashkët ndaj lirisë, demokracisë dhe sigurisë kombëtare. Në këtë frymë të qëndrueshme partneriteti, dëshiroj të ritheksoj se Republika e Shqipërisë qëndron me vendosmëri përkrah Shteteve të Bashkuara të Amerikës në të gjitha përpjekjet për promovimin e paqes, sigurisë dhe angazhimit konstruktiv global. Në postimin e tij në Facebook, kryeministri shkruan se shumë shpejt ky dokument do t'i përcillet Kuvendit të Shqipërisë për miratim dhe nga ana tjetër kreu i grupit të Partisë Socialiste Taulant Balla nuk ka humbur kohë dhe ka lajmëruar deputetët socialistë përmes një mesazhi se shumë shpejt dokumenti i cili do të miratohet në qeveri do të ratifikohet në parlament me procedurë të përshpejtuar. Balla la të hapur mundësinë për një seancë të jashtëzakonshme për miratimin e këtij dokumenti, por pa dhënë një datë konkrete në mesazhin e tij.